Përshëndetje, sot do të tregoj recetën se si të përgatisni pite me spinaq. Përbërësit që na duhen janë 300 gram spinaq, 150 gram djathë të bardhë, vaj, 150 gram kos, një ve, një copë buter gjalp, kryp, 300 ml ujë të ngrohtë edhe 500 gram miell. Përja fillem me pregadit brumin. Brumi i pites, çdo pite pregaditet njëjtë. Çka e karakterizon piten është mbushja. Ne sot do të bëjmë pite me spinaq, që do thotë mbushja është me spinaq. Pra përja fillem me pregadit brumin. Këtu kom 300 ml ujë të ngrohtë, pak më të nxehtë se ngrohtë. Qesim një hem. E qesim një lugë të ushqimit, kryp. Edhe ja fillojmë me qit millin, e qesim gradualisht. 500 gram miell shkojnë krejt për brum. Kam në udash edhe pakës miell kur ti bëjmë petat. Ja fillojmë me qesim millin gradualisht edhe e përzim thunin. Milli është i sikun, kështu që e siti millin para se me përdor. Kur brumi ja fillon me u trash dhe nuk mundeni më me përzi me këtë mikserin e dorës, atëherë vazhdojmë me lugë, edhe ma vonë edhe me dorë. E lejmë pakës miell për fund, për me mujt me i hap petat. Nëse nuk keni peshore, atëherë ky brum i merr diku 25 lugë të ushqimit miell. Kështu që kur doni me nxanë brumin e nuk e keni math millin, atëherë ja qitni 25 lugë të plota miell. Brumi duhet me qenë i butë. Kur të ngjeshni, atëherë qitni këtu në sipërfaqe të punës. Edhe e ndajmë në 2 pjesë, mundësisht barabarta. Edhe prej kësaj pjese i nxjerrim 10 kulesh. Kështu që përgjymësojmë prapë. Prej këtij brumi këtu i nxjerrim 5 kuleç. Edhe prej këtij i nxjerrim 5 kuleç tjerë. Tash edhe këtë pjesë e dajmë gjys. Edhe këtu tash i nxjerrim 5 kulesh. Edhe 5 kulesh tjetër.
Përgatisim vendin ku do mi lan kulesh, edhe ja fillojmë me i përgatit. Derisa ta përgatisim spinaqin, i mulojmë kulesht edhe i lejmë me pushu. Pja fillojmë me përgatit spinaqin. Spinaqi është i lamun edhe është i terun, është shumë e rëndësi me terë spinaqin. Ja fillojmë me cuptu. Nëse është spinaqi i njom, atëherë mundeni me cuptu copat ma të mbaja, por nëse është ma i vjetër, atëherë cuptoni ma hollë. Qesim me një pak ma të madhe, që me pas ma lehtë me përzi. Edhe vazhdojmë ja qesim përbërësit tjerë. Do djathi. E coptonim me dorë, kështu, grimsoni. Tash ja qesim edhe venë. Kosin. E qesim pak kryp. Varet djathin që përdori unë është mjaft i kryposëm, kështu që unë do t'i qes shumë pak kryp. Edhe i përzim krejt bashk. Spinaqi është gati, edhe largojmë derisa të përdorim ma vonë. Të vazhdojmë pëllyni një herë tepsin. E lyni tepsin me gjalp. Arsyeja që pëllyni me gjalp është që brumi kur të hapim piten mos me rëshqit. Përja fillojmë me përgatit kulesht. Sa të marrim mill pak, edhe ja fillojmë i hap kulesht. Kur t'i përgatisim 5 petë, atëherë ja fillojmë me i bo bashk. Edhe marrim vajin. Një lugë të kafes, vaj, ja qesim përmi një petë, e lymë, edhe marrim petën tjetër, ja qesim përmi, edhe i barazojmë. Edhe kështu vazhdojmë me petat tjera. Do thotë një lugë të kafes vaj, petë. Një lugë të vajt. Edhe i bashkojmë kështu krejt bashk. Edhe lejmë me pushu, derisa ti hapim edhe 5 kulesh tjerë. Tash pja fillojmë me hap petën që e kena po të parën, po ndërkohë e ndezim furën në maksimum. Do thotë maksimum në temperaturë të unë është 230 gradë.
Ishte rregulloj tepsin. Sot këtë fillim e hapim pak me dorë. Edhe në tepsi e ngrehni edhe hapni deri në fund. Tash i qesim vaj. Diku 3 lugë kafes edhe lym. Edhe kështu vazhdojmë edhe petën tjetër e hapim. Të hapni me dorë njëherë. Petat hapen shumë mirë kur është edhe milli, duhet me qenë shumë lunë një rol të rëndësishëm, me qenë i bardhë, edhe kur është milli mirë, atëherë edhe petat hapen shumë mirë. Tash i qesim spinaqin. Edhe e hapim çdo kund njëjtë. Tash pja fillojmë me përgatit edhe petën e sipërme, ashtu siç e kena përgatit petën e poshtme. Sot I hapim kulesh njëherë. Dy petat e sipërme janë gatshme, tash I qesim për me spinaq. I hapim njëjtë si të parat, të poshtmet, me dorë njëherë. Edhe I bashkojmë petat këtu poshtë bashk. Do të thotë petat e poshtme me petat e sipërme bashkohen edhe shtypen. Qesim vaj, ndiku 3-4 lugë, edhe lym, edhe qesim edhe petën, 5 petat e fundit. Qesim edhe vaj sipër, ashtu diku 3-4 lugë të vogla. Dhe tash është e gatshme me hyrë në furrë. E lejmë kështu në temperaturë më të lartë për më pjekë. Tash 20 minuta kam kalu, pitja është gati. Kontrollojmë me këshyrim a është pjek pjesën e poshtme. Unë I qes pak ujë, ju nëse nuk e pëlqeni atëherë mos I qitni, unë e qes për arsye që mu zbut pakës.
edhe e muloj edhe e lo pakës me uftof para se me preje me shërby. Tash është gati për me u preje dhe me u shërby. Kjo ishte receta e pites me spinaq, pregaditur me peta të tholluara në shtëpi. Faleminderit shumë për vëmendje, mirupafshim në videon e ardhshme.